Më mbroma miq të anës sportive, në fakt faza 3 e kategorisë parë ka nisur në shenjën e pretendentëve, askush nuk gabon përballjet me skuadrat më të dobta sipas asaj që dikton renditja. Nuk ndalet Kastrioti e Beslidhja, nuk e ka patur as pak të lehtë Korabi të thyej rezistencën e Ilirisë. Debuton me fitore, por ka mbetur i pakënaqur nga loja e luftëtarit Gertaxhiu, ndërsa Apolonia dhe Pogradecia mbajnë në presion. Gjithsesi nuk do të flasim vetëm për futboll, sepse në Prag janë zgjedhjet në Federatën e Basketbollit, kështu që në fund do të ndryshojmë panel dhe debat për t'ju kushtuar pikërisht këtij sporti. Por rikthehemi tek futbolli dhe menjëherë do të diskutojmë me të ftuarit të mbrëmjes së sotme. Kam kënaqësinë të kem kolegun Dëfrym Metasani. Mirëserdhe Dëfrym. Mirëmbrëma, mirëmbrëma Eno. Sërisht pozicionet pa ndryshuara, por ka rezistencë nga skuadrat e fundit Dëfrym. Mendoj që është fillimi i një vazhdimi të madh, i një vazhdimi që do të jetë deri në epilogun e këtij kampionati, në një pikpyetje të gjatë për kreun dhe për rënien. Është një futboll i luajtur bukur, këtë herë pa probleme serioze, natyrisht ka qenë më i qetë se herët e tjera, por gjithsesi thash është fillimi i një seriali të tretë, sepse më tej vazhdimi ndoshta mund të ketë edhe polemika, mund të ketë edhe garë më të ashpër, por gjithsesi ky fillim është premtues, gjithmonë më të mirët vazhdojnë të jenë më të mirë. Në fakt shpresoj me të jetë gjithçka fair play deri në përfundim. Kam në studio tre futbollistë të erë. Nisim nga Michelangelo Bardhi, futbollisti i Ilirisë, mirë se erdhe në studio. Mirëmbrëma. Për fatin tuaj të mirë, vazhdoni të jeni me 5 pikë avantazh ndaj vendeve që ju rrezikojnë, pra Hadës dhe Mamurës më pas. Kjo është shumë mirë se ndaluam edhe në rafin e Korabi edhe Kastrioti fitojnë kundër Mamurësit. Mbetëm 2 me pikë aty ku ishim. Edhe Ada gjithashtu humbi. Gjë e mirë. Kam kënaqësinë të kem gjithashtu edhe futbollistin e Erzenit, Orjan Xhemalaj, mirë se erdhe. Faleminderit. Riktheni pas një sezoni si protagonist sezonin e kaluar, përsëri decisiv në radhët e Erzenit. Gjithsesi mbeteni skuadra që nuk bëni kompromis. Nuk njohim formala. Erzeni vazhdon në thurim pozitive. Shpresojmë vazhdojmë kështu deri në fund. Gjithashtu edhe Roland Peqini, futbollisti i Dinamos, mirë se erdhe Peqini, me një fitore mjaft rëndësishme në transfert përballë Lushnjës. Gjithsesi tashmë shumë probleme, por edhe vendi i katërt duket në horizontin tuaj. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Në radhë parë duhet t'ju falenderoj ju që jepni rëndësi, më thon kategorisë parë, me fjalë nga të vetmet emisione sportive. Të flas për këtë javë, ndeshja në Lushnjë, si më thon Leta, ishte shumë e vështirë për ne, duke pasur parasysh se Lushnja ka futbollistë shumë të mirë, ka ekip shumë të mirë. Kemi bërë një ndeshje shumë të mirë atje. Fusha nuk na lejoi që t'rregonim futboll të bukur, por kemi shnuar 2 gola, mund të shnoshim edhe më shumë. Mund ta fitoshim ndeshjen më thellë, por që i gëzohemi atyre 3 pikëve dhe jemi shumë të kënaqur. Okej, futemi më njëherë në brëndësi të ngjarjeve të javës së 19 kategorisë parë për grupin A. Shohim edhe grafikisht rezultatet e fiksuara në këtë javë. Pra, Kastrioti Mamurasi 2-0, Beslidhja Ada 4-0, Korabi Iliria 2-0, Erzeni Burreli 3-1, Kamza Besa 1-0. Vazhdon të kryesoj klasifikimin i vetëm Kastriotin në kuotën e 43 pikëve, i ndjekur nga Beslidhja me 42, Korabi 41, Erzeni 32, 26 Kamza, Besa 22, Burreli 21, Iliria 17, Ada 12 në fund Mamurasi në kuotën e 8 pikëve. Kjo është pra panorama e klasifikimit, por edhe rezultateve pas javës së 19 të kategorisë për grupin A, ndërkohë që nuk ndalet qoftë Kastrioti, qoftë Beslidhja që likuidojnë kundërshtarët e tyre të vendeve të fundit të klasifikimit. Nuk e ka patur të lehtë Kastrioti, pasi Mamurasi ka bërë rezistencë. Kujtojmë që edhe në fazën e parë skuadra mamursake ka surprizuar për pak skuadrën krutane, ndërkohë që Beslidhja përgjigjet sërish me një poker ndaj Adës. Ndjekim kronikat e përgatitur nga Dëfrym Metasani dhe kthehemi sërish në studio. Kastrioti nuk ndalet dhe thyen 2-0 Mamurasin duke ruajtur serinë pozitive të 2016-s. Formacioni i Florit kishte detyrën të fitonte, për vetë faktin se luante kundër të fundit të klasifikimit, por Mamurasi është faqur i organizuar në fush, duke mbrojtur portën me shumë futbollist. Krutanët kanë epërsi territoriale që i japin mundësinë Raboshtës të jetë i rrezikshëm, por pa mundur të kalojë Selacin. Në mesfush Caca e Çutra shtyhen përpara duke bllokuar në zonë skuadrën e Bardhit, që nuk ka mënyrë tjetër për të rrezikuar veç kundër sulmit. Shima mund të kishte ndëshkuar Lamellarin pas 16 minutash lojë, por goditja e tij kalon ngjitur me shtyllën. Kastrioti këmbgul për të zgjidhur ndeshjen sa më shpejt,
por Dosti e më pas edhe Çutra gabojnë në mundësitë e paraqitura. Nuk humbet kohë Plori për ta bërë edhe më ofensive skuadrën me Malon dhe Xhaferin. Ka tjetër ritëm skuadra krutane që frikson në rifilimin e lojës me Raboshtën, që nuk befason Selacin. Shkodrani merr masat për golin që vjen në minutën e 60. Domgjoni tregohet i qetë për të shërbyer Raboshtën në zhvillimet e një aksioni të gjatë dhe sulmuesi nuk gabon duke shënuar golin e 15 në kampionat. Mamurasi vuan golin e pësuar dhe nuk arrin të organizohet, ndërsa futja në fush e Koreshit e bën edhe më agresiv Kastriotin që kërkon të mbyllë llogarit. Në fakt, vetëm në të 80-ën mund të qetësohet në pankin Plori, kur shifrat shkojnë në 2-0 me një goditje nga distanca të Alikajt, që nuk i la asnjë mundësi reagimi portierit Mamursak. 43 pikë për Kastriotin që mban kryesimin, duke fundosur Mamurasin që vazhdon të mbetet 4 pikë distancë nga Ada në betejën për mbijetesë. Për mund nesha duhet ishe e barabart, u mundun që Lozni në ashtu si që e kishin përgatit gjatë gjithë javës, pamërësisht se për Lozni në ndaj një skuadrë që është vend parë ndoshta edhe me merit, por përbojnë, nuk e arrit të kuptoj si mund bojnë të arbitri tjetë pjesë e një skuadre dhe për skuadrën tjetër tjetë sabudator, nuk arrit të kuptoj. Në momentin që ne luim mirë, na ndëshkojnë arbitrat. Ishte një ndeshje shumë e vështirë, tu e ditë edhe mungesa, si ne i deklaruam përpara, mungesat e shumë të rëndësishme. Megjithatë unë sakrifikova dhe më deshte ndërhyja për sërinë e pjesën e dytë i futja dhe lojtarë, pavarësisht se kishin disa dëmtime. Edhe them si skuadra ka nervozizëm për arsyen se nuk duhet të gabojmë dhe duhet të shënojmë sa më shpejt dhe kur nuk del goli, vehemi në intencion. Beslidhja nuk ngopet së shënuari kundër Radës dhe brenda një javë ky numër shkon në 8 gola. Gjithsesi, ndeshja e fundit e luajtur në stadiumin Beslidhja në Lezhë është mbyllur me shifrat 4-0 dhe të gjithë golat janë brenda 45 minutave të shënuar. Fillimi i këtij seriali i takon minutës së 13, kur Bajç, pasi bën disa kalime spektakolare të mbrojtjes, mposhtet edhe portierin dhe firmos golin e parë. 1-0 dhe fillimi duket shumë i vrullshëm, kur brenda 60 sekondave, pra në minutën e 14, vjen goli tjetër. Tashmë është një mbiemër tjetër, Georgevic, por jo origjina ndryshe. Pos topit e vënë në qendër prej golit parë, nga e majta i kontrolon bukur topin dhe godet, duke e shënuar edhe të dytin. 2-0 duken shifra të kënaqshme për një pjesë loje, por si duket Bajç në një formë shumë të mirë, merr përsipër edhe të tretin për skuadrën dhe të dytin për emër e tij. Vepron shumë bukur dhe finalizon po kështu. Portieri Hila shtangët, ashtu si Ada, që duket se vetëm qëndron në fush. Goli i katërt vjen si ruzat në pe, në të 42-ën, kur Hajdari shënon një gol me aromë Shkodre. Pas i rrotullimi ai gjen momentin dhe godet si një meshtër, duke vullosur gjithë takimin, edhe pse ka 45 minuta të tjera lojë. Pjesa e dytë duket se zbehet disi, ndoshta nga shifrat vrastare të një humbje të thellë. Gjithsesi Marashi apo Bajç sërish kërkojnë, por tashmë janë të pasakt në finalizim. Ada ndërton shumë rrallë në një aksion të saj dhe në një moment nuk finalizoi dot. Me shifrat e thella 4-0 mbyllet kjo ndeshje polësh në renditje që vërteton vendet dhe objektivat që kanë secila skuadër. Beslidhja qëndron e dyta tashmë pas Kastriotit, ndërsa Ada e parafundit duke shtuar rrezikun e mbijetesës. Sot ishte vetëm pjesa por shumë të futbollit pjesën e dytë pat një po rronit sepse normalisht është edhe logjike asoj se ka të zgjidhë pjesa por. Megjithatë është diçka që duhet ndodhin sepse ne duhet klosim 90 minuta me ritëm me tën edhe mos shohim hiç se çfarë bën kundërshtor, vetëm shohim kurën tonë. Ti bëm një pjesë por shumë të dot ku realisht shumë detyra ekipi nuk e përgjigj. Pjesën e dytë mundu me të korrigjojmë diçka. Bëme disa aksione, diçka të bukur pjesën e dytë. Por realisht forca e ekipit tonë nuk është me Beslidhjen apo me ekipet kryesuese. Kampionati i është me ekipet tonë rivale, ku shpresojmë që të mjetojmë këtë vit në këtë vit të parë. Ok, jemi këtyre në studio pas dy kronikave të para. Dhe frim kemi një 2016 ku Kastrioti ka në 6 ndeshje vetëm një barazim dhe vetëm fitore. Një ekip që pretendon Superligën, natyrisht që nuk mund të pajtohet me rezultate të dështuara, veç mas në fushën e vetë, sepse nëse dështon në një ndeshje, mendoj që dështon në gjithë objektive dhe qëllimin që ka për të shkuar në Superligë. Që që çdo hap i gabuar i tyre, mendoj që është një dështim për objektivin madhor që kanë, qëftë
Kastrioti, Beslida dhe Korabi. Por gjithsesi, këto kanë qenë provime të lehta, natyrisht edhe për Kastriotin, të paktën në kalendar, sepse luante me vendin e fundit, por edhe nga kronika pam që Mamurësi ka rezistuar, ka luftuar fort, sepse natyrisht që edhe pse skuadra që në fund, diferenca nuk është shumë e madhe në ekipe, pavarësisht se Kastrioti ka lojtar të Superligës. Mos harrojmë që shumë emrat e Kastrioti ne i kemi lakuar si nga lojtarët më të mirë dhe lojtarët e ekipeve kampione apo në kampione, pak kohë më parë në sezonin tjetër. Kështu që pam dhe golin e Alikat, ishte një gol mjeshtror, në kaq që te goli i parë pretendonin edhe miqt për pozicion jashtë loje, por ajo që ne na bën të këndi kamera, ja, ky është momenti i golit të parë, po në fakt këndi kameras nuk ndihmon të japësh një opinion lidhje me pozicionin jashtë loje. Pam dhe reagimin e miqve, por duhet të përmendë faktin që ne vërtet promovojmë të futboll, por natyrisht nuk kemi kushtet e Superligës. Do të jemi korrekt edhe me televizionin, por dhe me futbollistët që janë jo vetëm në studio, por gjithë ata që na ndjekin, sepse ne kemi vetëm një kamerë që ndjek të gjitha ndeshjet, pra një kamerë që ndjek një ndeshje në stadium. Nuk kemi shumë kamerë që ta shohim në shumë pozicione në disa kënde. Rëndësishme është që ne e promovojmë të futboll që nuk është promovuar deri një vit më parë. Ky është sezoni i dytë që televizioni shqiptar është i vetmi televizion që promovon kategorinë e parë dhe kjo duhet përshëndetur. Pastaj vështërsi, probleme Hamendje ka sa të duash edhe vështërsitë e punës, natyrisht ndoshta nuk na bën ndonjëherë që të jemi shumë transparent me publikun, jo ne si gazetar, apo si profesionist, apo si redaksi, por thjesht është ana teknike që na bën që ndonjëherë të kemi edhe një diçka të vogël. Mund ndihmojnë në djem qoftë Bardhi, qoftë Xhemale, ju jeni ndeshur me Kastriotin. Është vërtet kaq i fortë, në fakt në dy atakimet me ju, diferencat nuk është se kanë qenë të ndjeshme, a? Po, të dy kanë ekipe shumë të mira, kanë grup të mirë. Deti gare fort mes edhe Korabi po ashtu. Shpresoj që neshit direkte do duket se kush është më fort. Bardhi përflitet shpesh Kastrioti ka aleat, lidhet me faktin që ju jeni ekipi tjetër i prefekturës apo si? Faktikisht që se mbanim neshën e parë të ti që fitoi fazën 2016. Po, 2016-s. Kaluam në avantazh. Po, me golin e Lejshit. Shumë dështirë të kalonte në 2-1, në 1-2. Por faktikisht Kastrioti ka shumë cilësi. Themi atë që është, ka lojtar cilësor, lojtar siç e përmendi profesori, lojtar që kanë luajtur në Superligë. Hysaj, Malo, Alikaj, janë lojtar cilësor. Dhe ka cilësi në ekip Kastrioti. Kam përshtypjen për qinë që është edhe dora trajnerit, ju e njëri mirë, sepse keni punuar me të, por gjithsesi skuadra e ndjek e gjitha, nuk ka edhe në momentet e vështira, flas për anën financiare që u përfol gjatë këtyre kohëve, po gjithsesi ka marrë një lëvizje për mbar në zhvillimet e klubit krutan. Plori e ka mbajtur të bashkuar grupin dhe ja ka dalë më së miri të vazhdojë dhe me merit kryeson tashmë kategorinë e parë. E mbaj mend edhe vitin që shkoi tek tërbuni ka pas të njëjtën situatë me si do të thënë me pagesat, por prap ka qenë Plori që i ka mbajtur lojtarët gjithmonë karikuar të mbledhur për t'ia dalë, si më thon, e ngjiti tërbunin Superligë. Këtë vit është e njëjta gjë. Ka pas probleme pagesash, por që është prap Plori ai trajner që po e mban atë ekip ashtu grup gjithmonë, duke mos u ndier, duke stërvitur dhe duke parë në ndeshjet edhe gola shumë të bukur siç pam. Alikaj, ka futbolist tjerë si Malo, si Rabosta, ka, si me thonë, Plori është një pik shumë e fort për to. Si me thonë, është pika kyqe e Kastrioti. Në fakt, e preku pak Bardhi dhe Xhemale, dëfrim kualitetet e Kastriotit. Ndryshimin lojnë, ndodhi pikërish kërë është futja, po shojmë Koreshin që është duke u hedhur në fush. Koreshi, Alikaj, Malo, ndryshuan gjithçka në favor të Kastriotit. O pra. Ishin lojtarë që nuk u përdorën nga fillimi për shkak të dëmtimeve dhe probleme muskulare që kishin, por në emergjencë Plori i besoi dhe loja ndryshoi krejt. Po janë futbollistë që kanë mbi supe shumë vite, kanë shumë eksperiencë, dinë të bëjnë diferencën në fushë, dinë të bëjnë pikrisht atë që quhet ndryshe stilin e lojës në momentet e caktuara. Pra, edhe psikologjikisht janë më të përgatitur se sa lojtarët e rinë. Në skuadrë dhe pikërisht përgatitja psikologjike, fizike, teknike janë shumë faktor, por dhe eksperiencat që kanë vite bën atë dallimin nga
pjesa tjetër e skuadrës dhe pastaj arrin të marrin triumfin siç ndodhi edhe në këtë. Jo, skuadra përmbysë rezultate. Jan kanë ngarkesë psikologjike. Dakord. Që përmbysë rezultatin edhe kur janë në dezavantazh. Skuadra Kastriotit është e gjithë respektit, por kanë përshtypjen se vendimtar është sulmi. 40 gola, 26 janë të treshës sulmuese. Malo, Rabosta, Hysa. Shikojeni pjesën sipër, Hysa, Malo, Rabosta, Alika janë pjesë që kanë luajtur futbollistë që kanë luajtur superiore dhe kanë bërë diferencën aty. Pra si është, sulmi fiton ndeshjet apo normalisht qarkullon një fjalë që është mbrojtja që fiton ndeshjet? Mbrojtja më mirë, sulmi thonë që. Në këtë rast është ofensiva e Kastriotit që bën diferencën. Po unë kam ndjekur edhe në Servite, trajneri Plori punon shumë me to, punon shumë me sulmin, por që punon shumë me sulmin edhe për të mbrojtur mbrapa. Qartë, kemi edhe një beslidhje që nuk shkëputet absolutisht, sidomos ndeshjet në shtëpi nuk i diskutohen në frym, 4 gola, Bajç vazhdon të jetë deciziv dhe të ndjek tashmë edhe Raboshtën për titullin e goleshënuese. Natyrisht merita kryesore them në futbollin, përgjithsisht në futbollin shqiptar i takon në Shkodrës. Para pak ditësh doli një listë në median e shkruar, 34 futbollist shkodran luajnë në Shqipëri në skuadrat e tjera jashtë Shkodrës. Pra është një produkt Made in Shkodra, një produkt i një akademie që ka nxjerr shumë talente dhe kujtoj që thuajse e gjithë skuadra e Beslidhjes është nga futbollistët e Vllaznisë të Shkodrës. Dhe pikërisht kjo përvojë, këta talent kanë ardhur, janë bashkuar, ka dhe një trajner po që i takon Shkodrës, si Samuel Nika, dhe që i shërben një vend i fqi, që është Lezhë. Një qytet që ka një tradit, por nështëta nuk ka ato emrat e dikushme që i mësuar t'i dëgjojmë në Lezhë, me Beslidhjen e famshme të dikushme që ishte edhe në Super League. Problemi dhe ngërçi i Beslidhjes ene është ky që shkon deri në finish dhe aty i bien bateritë. Përgjithsisht kështu ka ndodhur, të paktën në këto vitet e fundit. Pra është një skuadër korrekte, luan bukur futboll në kampionat, por përvoja ka treguar që këto vitet e fundit ka fundin e katë keq. Nuk e ka siç e ka vazhdimin. Fundin pra gjithmonë ka treguar që nuk e ka në ato parametra që ka kampionatin. Kjo ndodhi edhe sezonin e kaluar dhe dy sezone më parë, kujtoj edhe rastin me Kukësin dhe shumë raste tjera, edhe pse është një ekip korrekt, presidenti është korrekt me stadion, marrëdhënie financiare i ka të sakta, por mungon si duket ana psikologjike ose nuk është përgatitur psikologjikisht kjo skuadër për të qenë në kategorinë superiore. Nëse kam përshtypjen që gjërat të sezon dhe jenë krejt ndryshe, sepse lojtarët janë të mësuar me superiorën, kështu që është një objektiv që ata do të synojnë deri në fund. Por, përsa për të bërë një krahasim, kemi vërtet sulmin më të mirë të Kastriotit me 26 gola në 40 në total skuadrës, por kemi edhe Beslidhjen që shënon të njëjtën kuotë golash, Bardhi, por ka mbrojtjen më të mirë. 12 gola të psuar kundrejt 16. Kush do hapë diferencën? Mendoj që sulmi cilësor. Sulmi cilësor, mendoj. Xhamale. Jam më mirë, të mbrojtja më e mirë. Të mbrojtja më e mirë, sepse edhe Erzeni është një nga ato skuadra që mbrojt mirë. Mbrojmë mirë. Ajo është të jep më shumë rezultat. Erzeni duhet përgëzuar. Qartë, kemi një ekip debutues arrin. Kemi megjithatë edhe një gjarë shumë interesante për goleshënues tashmë. Kemi Bajç, Gurin, Raboshtën. Kemi edhe Leshin e dhe Leshin e Iliris, që shënon trofeun, edhe Rezi gjithashtu, edhe Rezi me gjërat, sidomos javën e fundit ka ardhur në kuotë pothuajse të barabartë me pjesën tjetër. Kjo zbukuron gola Rezi, 15 është Raboshta. Kjo zbukuron kampionatin. Kjo zbukuron, jep një garë brenda garës. Raboshta e njeh mirë atë kategorinë e parë dhe ka u bë disa vite që është në listën e goleshënuesve më të mirë. Mendoj se do ta fitoj Raboshtë. Shef në avantazh Raboshtë. Okej, përpara se të kalojmë në kronikat e tjera të ndeshjeve të javës së 19 për grupin A, kalojmë në një hapësirë publicitare dhe më pas rikthehemi sërish në studio.